Punojm takimi trepalësh ndërmjet kryeministrit të Republikës Kosovës Zotit Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në ndërmjetësimin e përfaqësuesve të Bashkimit Evropian, është duke vazhduar edhe mëtutje. Ka nisur dikund pas orës 19 dhe po i bie që 2 orë delegacioni kosovar dhe ai serb janë përballë njëri tjetrit në një situatë një tensioni të madh, në një situatë të rënduar goxha shumë politikisht, në një situatë kur ka ndryshuar shumë çka nga ato çfarë është nga ujdite e kaluar apo e quaj kështu nga marrëveshjet e Brukselit, nga Ohri, edhe nga situata në veri të vendit. Nuk është se ka ndonjë informacion nga ajo çfarë është duke ndodhur brenda, për arsye se në takim janë vetëm këta përfaqësuesit, pra Kurti, Vučići, Borelli dhe Lajçaku. Ai është duke zgjatur, por nuk pritet të zgjas shumë. Unë po ju flas drejt për së drejti nga Brukseli, nga vendi ose nga lokacioni ku pritet të jetë ajo konferenca pas takimeve që ndodhë zakonisht ku del kryeministri Kurti dhe Aleksandar Vučić. Kjo është hyrja ose kjo është dalja me një farë forme e, nëse na fokuson ka, nga pak edhe operatori, pra nga kjo ndërtesë pritet të dalin zyrtarët në konferencën që pritet ta zhvillojnë para gazetarëve. Është një interesim i shtuar i mediave nga Kosova, nga Serbia, mediat ndërkombëtare, të cilat janë duke vendosur në spikam takimin e Brukselit. Ajo çfarë është konfirmuar nga informacionet e mia deri më tani është që ndoshta për herë të parë do ta kemi takimin e Brukselit pa përfaqësuesin ose pa prezencën e zotit Gabriel Escobar. Pra, ajo çfarë dim ne është që zoti Escobar nuk ka udhëtuar për në Bruksel, që është shënon një moment të ri. Ai natyrisht nuk merr pjesë në takime sepse takimet i organizojnë Bashkimi Evropian, por ai e suporton direkt procesin e dialogut, ndërkohë që kësaj radhe nuk është duke qëndruar në Bruksel. Cila është arsyeja nuk e dim. Si mund të interpretohet kjo? Kjo mund të interpretohet në forma të ndryshme, varet se si e sheh situatën, por ne nuk jemi këtu për ta interpretuar, të paktën unë deri më tani. Ne jemi për ta raportuar një zhvillim të tillë. Nëse i referohemi agendës dhe temave të diskutimeve, padyshim situata në veri të vendit, çështja e zgjedhjeve atje, asociacioni komunave me shumicë serbe, marrëveshjet ose zbatimi i marrëveshjeve të kaluara, sekuencimi i ujdisë së Brukselit dhe të Ohrit janë çështjet të cilat natyrisht duhet vendosen në tavolinë të diskutimeve. A do të ketë përparim ose jo, nuk e dim. Këto mbetet për ta shfaqur, për ta shpalosur përfaqësuesit e Bashkimit Evropian. Nga agenda zyrtare është që në orën 16:30 zoti Josep Borrell, shefi politikës jashtme dhe sigurisë i Bashkimit Evropian, pritet të ketë një lloj adresimi, një konferencë për media brenda ndërtesës së shërbimit të jashtëm këtu në Bashkimin Evropian, përderisa natyrisht pritet që të ketë edhe dalje të zotit Kurti dhe zotit Vučić. Nuk pritet të zgjas takimi shumë për arsye se liderët kanë planifikime të tjera. Nga ajo çfarë e kam kuptuar, çfarë e kam lexuar nëpër mediumet e Serbisë është se edhe zoti Vučić do duhet të shkojë të udhtojë jashtë vendit diku pas ditën e vonshme, pra, ose në mbrëmje, andaj takimi i sotëm, nëse nuk ndryshon diçka, pritet të përmbyllë aty diku rreth orës 16 ose 16:30. Është një moment i një vendimi i madh, është një moment kur Bashkimi Evropian sipas shumë kujt që e përcjell procesin do duhet të dëshmojë një lloj leadershipi për sa i takon procesit problematik 12 vjeçar të dialogut që ka gjetur në një ngërç shumë serioz, sidomos periudhës së fundit kohore. A do të ndodhë kjo? Nuk e dim. A do të ketë ndonjë marrëveshje sot sa për të
shpëtuar fytyra në thojza të lehtësuesit. Kjo mbetet për ta parë, pritet që diçka e tillë të ndodhë, që me një varforme të vendosën në një trajektore të sigurt edhe Kosova edhe Serbia, përse e takon procesit të dialogut. Këtë do e marim vesh krejt pas pak, pasi natyrisht kemi mundësi të bashkëbisedojmë me protagonistët. Me protagonistët që janë duke u diskutuar shumë, sidomos përse e takon fotografive dhe pamjeve në të cilat shihet një tension gojja shumë i madhë tek zoti Vučić, sidomos edhe tek zoti Kurti nga ana tjetër, po e shoh nëpër rrjetet sociale është duke u diskutuar gjithandaj se a thua cila është atmosfera brenda. Besoj do ta marrim vesh nëpërmjet rrëfimeve të tyre, siç ndodh rëndom në raundet e diskutimeve ose të dialogut në Bruksel. Në fund kam gazetarët të cilët janë duke u bërë gati, janë duke marrë hapësirat, janë duke zënë pozicionet e tyre dhe besoj ekziston një kurrështje shumë e madhe për atë se çfarë është duke ndodhur brenda nda kësaj ndërtese të shërbimit të jashtëm të bashkimit evropian. Na jemë, këto janë të rejat e fundit, nëse mund t'i quajmë të reja, për arsye se takimi është duke vazhduar, nuk është përmbyllur edhe më tutje, por ne jemi këtu për ta përcjellur dhe për ta raportuar. Nuk e di nëse keni diçka shtesë. Jo, autoritetet themin në Serbi, si që është kryeministre në këtë rast, Brnabić Kafolo për këtë takim, thotë që nuk pret diçka konkrete, nuk pret ndo një marveshje, me gjithë se si pasoj do të shpresën të dvinte deri aty. Është, kemi përmendur shpesh pra këtë pritje, ta se nëse do të ketë marveshje, ose nëse do të ketë marveshje. Pak kush është duke pritur që të ketë diçka radikale si ndryshim në im. Unë fola për një element që mund të jetë diçka për rreth, jo proceset kryesore, për rreth me një varforme që të angazhohet, t'i jepet si një lajm i mirë nga ky takim që ka një lloj ujdie, por për çështjet kryesore vështirë. Çështjet kryesore që janë në tavolinë të diskutimit, zbatimi i marrëveshjeve të mëhershme, çështja e asociacionit, situata në veri të vendit, janë probleme serioze për cilat edhe Vučić edhe Kurti janë shfaqur kundërshtues kështu në mënyrë flagrante, në mënyrë të drejtë për drejtë. Vështirë është se mund të ketë një përparim në proceset e rëndësishme, por natyrisht edhe Bashkimi Evropian edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është se do të presin përjetësisht për një situatë të tillë. Mbase pozitivja në këtë ditë të sot me mund të jetë fakti që janë ulur bashk, sepse tensioni kishte qenë herën e kaluar, mos ta harrojmë se zoti Kurti dhe zoti Vučić nuk ishin takuar njëri me tjetrin, nuk ishin futur fare në takim trilateral. Pra ishin takuar vetëm me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian. Kësaj radhe ka një lloj një ulje në tryez nga ajo çfarë ne kemi mësuar në diskutimet e kaluara aty në atë dialogim, në atë debat. Janë përdorur edhe terme shumë të rënda, ka patur edhe momente të ndryshme, terme edhe fyese të përdorura në tavolinë të diskutimeve, ka patur edhe akuza shumë të ashpra për atë çfarë besoj ka folur edhe Kurti publikisht. Pra nuk është se është situatë lehtë, edhe nuk është se dy liderët e kanë dëshirë të atakojnë njëri tjetrin, ata detyrohen të atakojnë njëri tjetrin dhe natyrisht atë mosdurimin nuk është se nuk e shfaqin në këto raunde të negociatave të bisedimeve. Mirë kushtrim, mbase do të kthehemi sërish të lidhemi nga Brukseli.